ka qenë policia e Kosovës dhe askush tjetër. Zoti Sualaj, në kalumen ka pas kësi grupe, jo në grupe që ekzistojnë tash e soko, po flas kësi grupe të organizume, përmane tash e sovjet për ekzistimin këtë në grupeve? Po ka pas, ka pas, policia e Kosovës ka pas problemet vazhdueshme me ekstremistet, me kriminalet, me bondet e ndryshme në veri. Në vazhdimësi kanë shtënë në drejtim të policisë. Shumë herë policisë të Kosovës ju kanë përgjigjë me zjarë, edhe në kaluarën gjithmonë. Kemi pas raste një tentativë për të arrestuar Radojçiqin në vitin 2018 apo 2019, dhe aty është bërë një luftë e vogël mes njësive speciale fitit dhe kriminerëve që kanë qenë tek shtëpia e Radojçiqit, pra ka pas që shkëmbime zjarë për mosa mjaft moja. Mirë po, një lloj të tillë, jo, për shkak se unë konsideroj që ky grup terrorist ka qenë specifik, edhe për nga numri, edhe për ka pajisjet, edhe për ka lokacioni ku e kanë zhjellë që të kryjnë ato sulme terroriste. Dhe, po, mirë, po kemi pas raste të ndishme, kemi pas një personi se ju kujtohet, në, se jam i sigurt, a ka qenë viti 2013 apo 2014, në mes të Prishtinës tek komuna e re, që është mirë po atyre kemi pas informacione, edhe është arestuar një sërb, nëse zgaboj, ka pas në Bjamrin Gavrić, nëse zgaboj, dhe ka qenë zonë me eksploziv, me sasi mjaftë mëllot eksplozivve, dhe ajë qëllimin ka pas me qurë i erdikanë. Dhe është parandalu, është arrestu, është dënu dhe është kryer operacion me mënyrë më pikë të mëshme. Mirë po e kemi pas informatën. Tani, s'ka është për me qmu këtë operacion, se është ndryshe kur te e den para prakesh se komendohet diçka dhe i banë përgatit e dura dhe edhe në aspektin logistikë, në aspektin e personelit edhe të orënve dhe gjitha. Në këtë rast, me sa unë kam informacione, nuk ka pas informacion para prak, dhe këtë qka është bërë, këtë qka është organizuar, këtë qka është bërë, me momentin kur patrullat e para kanë hasë në rezistencë, e tutje. Pra, është me përgëzu policinë e Kosovës, nëse janë dune e shiku i kësha përshëndet të gjithë, pavarësisht, po si do mos ata që kanë marrë në operacion, për shkak se, me të vërtet, kemi pas një sukses të madhë. Suksesi kryesor është që nuk është lëndu e asë vëro asë civil, absolutisht asë civil, asë një punjanjë që ka punuar në manastirë Miranda, asë një preft, asë një pelegrin, pra në eliminuar terroristët, janë arrestuar numri terroristëve, pas një dam kolateral tjetër. Zotë Qalaj, pyetja sot që vazhdon të shtrohet e të hamendsohet që ka pas edhe akuzat tash pri Prishtinë, pri tavolinës, bëjmë akuzat të ndryshme, jo i kanë shu, jo kanë dështu, jo shqetësim, po flasëm për arritin e largimit të terroristëve nga jo. Një pjesë, kemi tentu me spjegu vinë, so kilometra është via kufitare, so është të gjatë. Si këni po, a besoni që ka pas marveshë për largimin e terroristëve, edhe a konzderohet dështim, se ta shkët ekspertat po thoi një që shkanë mujtë mi i, kjo që se ka ro, kjo që si vrajtën, një që si abonën, ta shkemi lejtore teori, na jemi ekspertat... Nuk me shfarë eksperta po full. Ta shkët jemi eksperta në kësi rastë, këtë bomi, pitë tavolinës, me qaj, me kafe, me batë zemi, da marë dalë, në jemi eksperta se zojë. Në fillim ka egzistu një farë konfuzioni, por nëse analizojme kokëftaftë, dhe nëse dojmë analizu si dohet, atërë shumë letë. Ato incizime janë bërë nga droni, nga relaksi bukure mave. Dhe ne ta shishohëm nga shtëpito, nga vendi punës, pa marësirë se ku qenë, nga kjo studio, ku të që jemi. Mi po harrojmë që atje ka pasë luftime. Dhe po harrojmë që atje operatorët e njësive speciale kanë qenë nërë breshër të plumbave dhe granatave dhe armëve tjera që përdojnë dhe i tyre. Dhe ata si kanë po fare këto pomje. Po folëm për njerës që kanë qenë në teren. Dhe e dini që konfiguracionit të rinë atje është mjaftë e mishtirë, është malë, është një kodër, është komunikimi jo i mirë, s'ka komunikim me radio të mirë, s'ka komunikim me telefon, kur këtë gjujtja aktive, ndaj është problem edhe më kujtës edhe për vetë vetën. Dhe unë jam i bindun, kom komuniku edhe gjatë ditës sot, edhe ditëve tjera me operatorët njësive smisjole, me shkollekt me, dhe ata me bindjen më të modhe, dhe unë ju besoj pas një dilemë, po i besoj edhe asaj që është unë e paramendoj që ka shku operacioni, që ata asë që i kanë po, ata që i kanë po, ata asët ose janë burg, ose janë qëtërinë që ti në morgun e Prishtinës. Dhe nuk ka asë i dyshem. Tani, ne... Nuk besën të marveshët të robit një koridorit? Jo, nuk mendoj, jo, absolutisht, jo. Prap, policët që kanë qenë pjesë e operacionit, që këmë komuniku me ta, e apën të gjithë të njëtën, edhe i besoj, njerës, të përkushtuar dhe janë dhejot se këta përrejtë që kanë morë pjesë në atë akcion. Po këthejmi...